Të nderuar shikues, si që u thash, 30 minuta, po nuk kanë kalu as 20 minuta, e nuhati se pula është deri diku, për qa do t'ja ndali vrullin, nërko si që u premtova, ju thash krejt janë predispozitat për një, edhe për një supë të mirë, chicken noodle soup, do me thonë, sup pule me fide. Ja, këtë lëngon për para, lëngon e mishit ku e zihen pulën, thash, dikundi 45 minuta, mos e zihen, nëse vendosni të avoni këtë recet, mos e zihen i ma tepër. E pa, atë mandej procedurën, një shishet mirë, ju duhet që e duron temperaturën, se ka do shishe nuk e durojnë, mazallah, mund t'ju plase edhe shkon. Lene se asi edhe darka, edhe shishe, edhe kreçkujnë, duhet t'ja nisni përsërit boni diçka tjetër. Pare se t'ja nisni këtë recet, sigurohoni se shishja do t'a duron temperaturën. Ja, shifeni. I vjen ere i mirë, ta shta përshpejtojmë pak. Ta shohim deri ku jemi me qatë, besoj se është gati edhe mund të nëzjeri. Ta shosh pak rrezik, temperatura e nxehtë. Diçka fantastike, po më duhet edhe një sen të mbaj që këtë mos më shkë. Qarë do të bëj, do të rrezikoj, do të marrë që kështu një pak më të lagët. Do me thonë duhet edhe prej poshtë. Ju në shpi mos shpejtoni të nëzjerni, por linja pak letë ftofe që aty më furë. Besoni se kjo vlen edhe të rezikohet, po edhe një djegje durësh. Ja shifeni si duket, tash do të kthe edhe në anën tjetër ta shifni. Qarë pëjmë, nartë më duket pak si kur e thatë, do t'i hudhim pak vaj u liri. Kjo do t'a absorbojnë. E ndes zinë. I falenderohëm i që këti shokët tonë besnikë. Ta shohim me orizin a u basi që ju premtova, duhet një lukë. Ja shkatrohet edhe shkëlqenë, si dhja keni qasje. Për pulën zgudzoj të preki, po do të shkatrohet me siguri shifeni. Oshte pjekur mirë, edhe orizi në shpërndahet, do me thonë ja arritëm. Ja shifeni. Përzim pak, e kontrolova njëherë, thash mos do më thahet orizi, po nuk u tham, a bo një pilaf i mirë. Këtë edhe është gjuna, ta shkatrush, po kësaj radhe nuk do të servoj. Edhe ju në shpi, nxjerreni komplet, kur keni ndo një misafir që kështu shifeni qëfar pamjet mrekullueshme, ta shof me supën deri ku jemi, a ka një zije, po zin, edhe supa së shpejti do tjetë gati. Ta marim një enë ku do ta servujmë supën. Që këtu do t'i hudhi një, që kështu një. Nanës këto i kam lajt para prakisht. Le të absorbon pak erë nanës. Nanja është një qetësues i mirë. Referohet edhe për njerëzit që kanë probleme për
me migrenën, për kokë dhimje, veçanërisht para se të bini të fleni, pinja një qaj nane do të shifni, ju qetson edhe gjumin e keni matë mirë, ndërmjet tjera shka për edhe veti shumë tjera pozitive nanje. Kësaj radhe do të batë them që këtë vetëm për qetsim mund të edhe në syfyrë. Para se të bini do të shifni, do të fleni qetë, mirë, nuk do të keni kokë dhimje. Do është e këtë batë regoj që shnatën e partë të Ramazanit. Nëse nuk jeni i thtari i tabletave për kokë, ja, zinë edhe kjo, do me thonë, e kemi një darkë fenomenale. Ta shta shohën që atë kutlaqën ku e kemi. Ta shpëllajnë pak me gjithë se është me langë mishi. Edhe një minutë, dy të zinë. I vjen e re mirë. Pra, të nderuar shikues, ju them, perfecto supat janë diçka tjetër. Këtë them me plot përgjegjësi, provohani, do të shifni. Ta kapi që atë nanën që ty ta ve sipri. E ka lëshua atë erën, po edhe që këtu do t'a lëshon deri sa ta konsumojmë. Mos e rëzëjmë ta shumë fund, a shifeni si duket. Ja ndalim vrullin që kësaj. Ja pra të nderuar shiques, ishte kjo receta jone ditës, është pak ma riskant, mbesoni, po me pak kujdes mund të aboni. Vetëmi kusht është, nuk ka ndo një mjeshtri e patë, shumë e thjesht, vetëmi kusht është të gjeni që këtë shishen, që e duron temperaturën. Do me thonë, kishim pur në shishe, e patë si e bona, pak ma e komplikume është. Ajo, më mesa tjeja vuna, do të vasëqaroj edhe njëherë, qarë kishim një luke gjysë senf, piber të kuqë, hudër pluhën, krypë, vegetë, vaj ulliri, i përzjej mirë, e lymë, dur një përzjerje fenomenale, do të shioni, ishalla, dashë zoti, të provoni edhe të shioni, është diçka tjetër, jo si që jemi mësu me standart, me vegete dhe me ansi, po kjo ka njësi, pile edhe keri ishtova harovat, apo të cë keri, ku ka pull, dirisht hudni ka pak keri, i ka ato benefitet e veta edhe keri, është një antikancerogeni mirë, me përdorim permanent, kështu i evitojmë disa rizike, mos presim në vijet e dera, po si preventiv të përdori. Mua më gjelën të ju përshëndes, të ju dëshiroj një iftar të këndshëm, e të begatëshëm të dashë zoti, shifemi nesër në të njëjtën kohë, miru pafshëm.